quhum Ardita Dalipi. Në Amerikë kom ardhur si shumica shqiptarëve në qershort vitit 99, si val e refugjatëve të luftës. Njëherë jemi vendosë në shtetin Maine, në Portland, Maine, ku kemi qëndru 3 vjetë. Gjatë asaj kohë kemi punu, po edhe gjithashtu i kemi, unë personalisht i kom dhënë disa provime, kom punu në drejtim të licencurës tem këtu në Amerikë. Kom qenë stomatologe diplomume 98-ën prej Universitetit Prishtinës. Kështu që masi i kom dhënë disa National Board Exams në Boston University, kemi arë në Chicago, ku jam pranu në College of Dentistry, në University of Illinois në Chicago, edhe i kom kry 2 vjetë shkollë prej 2003-ës dhe 2005-ën. Prej 2005-ës punoj në Chicago, në 2011-ën e kom hapë klinikën time këtu, Pristine Family Dentistry, jam e martume me Avni Thaqin, i kom edhe 2 fëmijë mrekullueshëm, Ronin edhe Nitën. Na kemi ardhë si refugjat luftës. Në fillim kemi qenë normal të preokupu me ata që ardhëm si refugjat edhe të marim tërët me njëherë të klejhemi në shpetona. Mirë po, si kemi ardhë, ne, unë muna me folë personalisht për eksperiencën time, kemi qenë Portland, Maine, një qytet i vogël. Ka qenë që është ja pak e sensibilizu me aty, për shkak që kemi pas një shoqë shumë të mirë, Alice Mead, e cila është një shkrimtare e librave për fëmi, mirë po e cila edhe ka shkru edhe për shqiptarët shumë, që është para 99-ës ka fillu edhe ka ardhë në Kosovë disa herë, e ka njofë pa ka shumë gjendin atje. Kështu që kur kemi shku në Portland, kanë qenë, muna me thonë, deri një 10 familje, Amerikanët informu me shumë mirë, cilat na kanë pranu, si kur me qenë na pjesë e familjes tyne. Na kanë afru, na kanë thirë në përshpijat e tyne, na kanë ndihmu me gjuhën, na kanë ndihmu me gjetë punën atë njërën që për shemblë rezimet, si me imbush, si me u adaptu pa ka shumë. Kështu që ne kemi kalu shumë mirë në Portland, Maine. Ajo na e ka thuj pak atë barjerën e frikës nga Amerikanta, apo Amerikantë që tjenë pak ma ndryshës se sa ne shqiptartë. Shumë kemi kalu si kur qytetartë nivellit njëjtë. Edhe ajo na ka ndihmu shumë edhe matutje në shkollim, për shkak që asë një herë muna me folë personalisht për vetën edhe për familjen time të ngushtë që kemi qenë bashkë. Asë një herë nuk e kemi ndi vetën ma inferior, apo që nuk mujme me arritë diçka si kur që arritë Amerikantë. Gjithë që kemi qenë atë grumpë prej Portland, Maine, kemi arritë t'i krymë prapë shkollat, kolegjet, vazhdojmë profesionet e tona, vazhdojmë atutje, edhe mbi gjitha na ka mbet një lidhje ngushtë shoqënore, gati se me thonë familjare, me Amerikantë e Portlandit. Disa familje, po thomë që hala kemi kontakte. Nuk ka pas shumë shqiptarë në Portland, Maine, përveç neve aty në një me thonë 7-8 familje që kemi ardhë zbashku gjatë luftës, me cilët edhe hala majmi kontakt. Kur kemi ardhë në Chicago ka qenë pak një gjendje tjetër, kemi ardhë vetëm unë edhe burri, në fillim nuk e kemi njoftë gati se kërkan, po shumë shpejt kemi gjetë shqiptartë këto, cilët na kanë ndihmu me u rahatu, me vazhdu jetën, do më thonë, normal. Po, në njëjtën kohë, unë kam qenë edhe në kolegjë, në shkollë, burri ka fillu me punu, do më thonë, nuk kemi pasë ndo një barjerë, pse jemi në Amerikë, pse në Amerikë nuk kemi mujtë me mëri diçka, për shkak që kemi qenë refugjat apo shqiptarë. Na kanë kuptu shumë që anglishtën e kemi gjuhë të dytë, do më thonë, gjithmonë na kanë ndihmu. Pra po këthejmë për shembull të burri, ai nuk e ka ditë anglishtën kur ka ardhë, për shkak që kam mësuar frangjisht në shkollën e ti. Mirë po, qaq mirë na kanë pranu Amerikanë, sa që i kemi pas disa familje, disa shokë që kanë ardhë gati se çdo mbrëmje, vetëm me bisedu me Union, vetëm me ushtru gjuhën angleze, me ndihmu në atë aspekt. Për ata ka qenë si një eksperiencë mirë jetësore, se edhe ka qenë një ndrim i kulturave të ndryshme. E kam pëlqy për shembull mikpritjen tonë, afërsinë tonë, ato që vimi nga një vend ku i kemi përjetu luftën, i kemi përjetu të gjitha gjanat, por prapë kemi mujtë qomin kom tonat, vazhdojna me shkollim, vazhdojna me gjitha. Kështu që edhe për ata ka qenë një shembull i mirë, i do njerëzve të mirë, që vim prej Evropës, që vim prej Kosovës. Në anën tjetër, na kemi benefitu prej tyne për shkak gjuhës, për shembull, edhe jemi adaptu ma mirë në shoqërinë amerikane. Sa i përket religionit, as pak. Për shembull, na kanë thirrë gjithmonë kur i kanë pas kërshëndellat, edhe na i kemi thirrë për shembull kur i kemi pas bajrami. Edhe na kanë uruar, i kemi shpjeguar mënyrën si e festojmë na, si e festojnë ata. Më thon vetëm sa i kemi gërshëtu pak eksperiencat. Po në asnjë mënyrë. Sa i përket gjuhës, gjuha gjithmonë është pak a shumë, edhe pse dimi e flasim mirë, po gjithmonë do të jetë akcenti prezent. Ata edhe nuk e mohoj, është pjesë e jemi, për shembull,
Unë qëto ditë shoh pacienta prej gjitha anëve të botës edhe krenohna me akcentin tem, bëj hajgare, thëmë masorës 5, mësë më pytni me folë shumë anglisht se ku ka jeme për funksionon ma shumë shqip. Edhe krejt e marin shumë normal. Sidomos që ka njerëz gjitha anëve të botës edhe që janë njëjtën lëmsh si kur unë për shembul, edhe nuk e marin tragjike, për kundra zi është me për ofert me njerëzimin. Shqiptarët në Chicago i shoh si pjesë e jemja. Bukvalisht nuk muna me ndohënë prej familjes tem gjithë shqiptarët në Chicago. Sidomos prej që e kom ordinancën time, ku shumë shlirë edhe muna me i afru njerëzit edhe me orë njerëzit shumë shlirë. Shqiptarët ne jemi një farë populli shumë i dashtun, shumë interesant. Unë shoh shqiptarë prej gjitha viseve ku banojnë shqiptarët. Dhe me thonë prej Shqipërisë, Kosovës, Macedonisë, Malit Zi, edhe gjithë jemi njësoj, gjithë jemi një. Jemi të afërt, mundohemi të organizojmë një komunitet shqiptar, i cili është deri diku në organizum, sidomos në përmjet shkollave, kohëve të fundit që e kom pas, sidomos fëmijët që më kanë rritë për kohën e shkollës, edhe aty i shoh ma shumë. Shqiptarët, ekziston komuniteti shqiptar, sidomos ta shkove të fundit e kanë marrë ndorë disa djemtri, shumë ambicioz, e mirë mbajnë, më thënë, edhe faqen, zyrtare, web faqen, edhe në përmjet Facebook-ut, medjave tjera, informojnë njerëzit ku, qka janë, tek janë, edhe jemi, besoj që jemi shumë të afërt. Kur, sidomos, është qështja, kur është ndonjë qështje dhimbshme, me njerë jemi afërt, të afrohemi me njëri tjetërin, të kontribuojmë sa mujme me kontribu, mundohemi fëmijëve mja majtë pa tjetër traditat, gjuhën, shkrim leximin, kështu që besoj që jemi një komunitet i afërt, i afërt. Edhe pse nuk jemi të grumbulluar në një lagjet veçant, apo në një pjesë qytetit veçant, apo në një qytet veçant, gjithë janë të shpërndam gjithka, mirë po jemi të afërt, sidomos kur e lyp nevoja. Ne këtu, për shkak këta shqiptarë që ne, unë i njoh personalisht edhe po thom, shoh edhe ma shumë shqiptarë tash që vinë si pacienta, nuk ka shqiptarë që nuk është i lidhur për shkak me vendlindjen që nuk donë të shkojnë çdo vjet, takohet çdo vjet. Kur vinë personalitete prej atje që nuk do shirojnë t'i takojnë, vetëm t'i ndajnë eksperiencat, mirë po nuk ka edhe atë shumë prej Kosovës këto, që vinë edhe që janë t'interesum. Kemi pas për shumë vitin e kalum duket ka qenë ai Ministri i Diasporës, një takim të shkurt, kanë qenë përfaqësues të vetëvendosjes që i di, ka qenë për shembull profesor Jusuf Bugjovi, ajo ka qenë një ngjarje shumë e këndshme për neve, por nuk ka pas edhe shumë sa do të kishim dëshiruar na me pas kontakt me atje. Ne të në kohën mundohemi që të shkojmë të paracitemi që dhe na jemi shqiptarë për këtuhit, që jemi pjesë të gjithëve, mirë por nuk kemi edhe shumë që vinë këtu edhe interesohen për shembull për shqiptarë këtu, që ka mujmi na njëri tjetërit me ndihmu. Zakonisht kohëve të fundit po takohemi të dieleve për shkak të shkollën shqipe, ku i çojmë fëmijët në shkollën shqipe. Takohemi edhe kur janë këto 20 festat kombëtare, 28 nëntori, 17 shkurti, zakonisht organizohet ndonjë manifestim. Jemi taku që dy vitet e fundit për shkak të ngritjen e flamurit për 28 nëntorin në qendrën e qytetit, ka qenë madhështore, sidomos festimi 100 vjetorit. Ajo ka qenë diçka shumë në pikpamjen tem shumë adhështore se ka pas njerëz, gjithë kanë qenë me ndjenja kombëtare, gjithë kanë qenë veshur, bukur, e kemi prezentu, dhe më thonë, një shumë dinjitoze shqiptarët në Chicago. Ka mundësit në ndryshme njerëzit me u bashku ma shumë edhe me ndihmu njëni tjetrin, apo vetëm me u njoftu me njëni tjetrin. Mundet me pas programet shkollave, exchange programs, mundet me pas programe profesionale me ndru, për shembul, eksperiencat profesionale, na me njerëzit
e Kosovës, ata me njerëzit tonë, më thonë, ka bizneset e ndryshme, ka mënyra shumë ndryshme, po janë disa fjalla të këtu, po jo diçka konkrete që ka ndodhë. Nuk muna me thonë, kjo ka ndodhë konkretisht ndërlidhje me Kosovën, apo me Shqiprinë, apo me Shqiptarët e Chicagos. Unë jam nan, jam vajzë dikoj, në fund jam dentiste. Më thonë, si nan, muna me thonë që fëmijët janë prioriteti junë, gjithmonë duhet me unisa jo që ka ju lojmë mbrapa fëmijëve tonë. Fëmijëve tonë në Chicago, ne mund nëmi me olonë traditat shqiptare, se këtu kemi një për shembull kultura shumë të ndryshme, po prapë se prapë kultura junë shqiptare është e veçantë. Edhe me atë kulturë kom që fëmijët e mi me urritë. Si vajzë, e dikoj, gjithmonë muna me i porosit prendrit, se na nuk i harrojmë kur prendrit tonë dhe familjen tonë atje, falë. Edhe në çdo mënyrë jemi të lidhur me Kosovën, me shqiptarët. Si profesioniste, muna me thonë që gjithçka është e arritshme. Unë kom qenë student e mirë edhe në Kosovë, mirë po edhe këtu kom arritë suksese. Njerëzit më pyesin si është shkolla pyesin pak si është shkollat në third world country, dhe me thonë Kosovën që e konsideroj. Unë gjithmonë ju përgjigjem, thonë unë jam stomatologe prej Kosovës, edhe kom rritë suksese edhe në Amerikë. Dhe me thonë, a në zonë si që mësën, si që mësojnë Kosovë, apo në Afrikë, apo në Amerikë, a i do të arrinë sukses. Dhe me thonë, shkollat në Kosovë janë shkollat mira, besoj, edhe ndoshta edhe shkollat nuk janë aqasht mira, po në zonësit, populata është shumë populat e qiltër, e menqun, edhe mundet me arritë gjithë shka. Dhe me thonë, si në Amerikë, si kudo. Sa i përket politikanve, po na dëshprojnë ka pak, besoj që duhet me punu në drejtim të ardhmërisë, mja hapë rrugën aty në fëmijëve që janë fëmijë shumë inteligent e të qiltërt e do të mrinë gjithkonë në botë, në çfarë do profesionin. Dhe me thonë, tu fillu prej sportistave, tu fillu prej mjekve, inxinjerve, gjithkonë ku kanë dalë shqiptarët në botë, që ju ka dhënë shanse e parë, jënë të regu të sukseshëm. Kjo është një historie paka shumë e shkurtë, jam ja personale dhe profesionale.